Një tjetër protest mbahet sot nga rithemelimi, Partia e Lirisë dhe Aleanca për Teatrin përpara Bashkisë së Tiranës. Për të mësuar më shumë mbi qëllimin e kësaj proteste, si dhe masat e marra nga policia, kemi lidhje të drejtë për drejtë kolegët Fiorella Beleshi dhe Julian Kasapi. Ju përshëndes, po e nis me një herë me ty, Fiorella, si është situata aty, kanë filluar të mbledhen protestuesit ende? Po, ka nisur proteste në katër tashmë të thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe eksponent të opozitës, këshilltar, deputet, apo edhe eksponent të tjerë të opozitës së shqiptare për të kërkuar sërish dreshin e kryetarit të bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, pas edhe arrestimeve të bërë nga ana e SPAK, përsa përket të zyrtarve dhe ish zyrtarve të kësaj bashkie me akuzat për korrupsion pasiv dhe fshehje të pasurisë në kuadër të dosjes PSD. Duhet të themi që tashmë po përgatitin të gjithë protestuesit për të vijuar edhe për të mbajtur fjalën, e cilës është vendosur edhe një podium për sa i përket të gjithë protestuesit dhe eksponentëve të cilët do të flasin përpara Bashkisë së Tiranës për të kërkuar edhe një herë largimin e zotit Veliaj, duke akuzuar se është bashkëpunëtor me drejtorët të cilët tashmë po japin llogarinë përpara drejtësisë. Ndryshe nga herët e tjera, kësaj here efektivet e forcave të policisë janë vendosur përpara derës kryesore të Bashkisë së Tiranës, gjithashtu edhe janë vendosur dhe barriera hekuri për të penguar të gjithë protestuesit që të afrohen derës së Bashkisë së Tiranës apo për të tentuar për të futur brenda kësaj njësie vendore. Ndërkohë ende nuk kemi parë që të ketë mbërritur kryetari i grupit të Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, apo edhe kryetari i Partisë së Lirisë, zoti Ilir Meta, i cili herë në fundit ka qenë i pranishëm në këtë protest. Ndërkohë, kemi parë që të pranishëm ka qenë disa prej deputetëve të Partisë Demokratike, por dhe këshilltarëve të Partisë së Lirisë, gjithashtu edhe të Partisë Demokratike. Tre protestat e mohershme në fakt nuk kanë qenë as pak të qeta përpara dyerve të bashkisë. Cilat kanë qenë reagimet e bashkisë për këto protesta dhe akuzat e shumta drejtuar kryebashkiakut Veliaj? Duhet të themi përse përket akuzave ka patur një përgjigje nga ana e zotit Veliaj, duke thënë që nuk është përgjigjës për çfarë atë kanë bërë bashkëpunëtorët apo ish bashkëpunëtorët e tij të ngushtë dhe si çdo organizatë duke quajtur kështu Bashkinë e Tiranës dhe grupin e tij të punës mund të bëjë gabime, por sipas tij do të vijojë puna si kryetar bashkie, do të vijojë të jetë në postin e kësaj bashkie për të vijuar punën pavarësisht të gjitha akuzave. Madje ka patur një kërkesë përsa përket këshilltarëve të opozitës për të patur një interpelancë të jashtëzakonshme jashtë radhe me zotin Veliaj, nuk është pranuar dhe pak nga komunikimi që kemi patë vetëm pak më parë me disa prej këshilltarëve të Partisë Demokratike, ditën e martë pritet që të zhvillohet një mbledhje këshillit të bashkiak dhe nuk është pranuar kërkesa e tyre për të zhvilluar një interpelancë me zotin Veliaj. Por përse përket të gjitha aksionet të opozitës dhe aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe gjithë shfaqjes që janë zhvilluar përpara Bashkisë së Tiranës, ku janë hedhur dhe molotov dhe kanë qenë proteste që janë shtyrë me forcat e rendit, ka patur reagime të ndërkombëtarëve të cilët kanë kërkuar uljen e toneve dhe uljen e mos kishim as shumë dhunë apo duke konsideruar si të papranueshme këtë situatë, këtë skenar ku janë hedhur molotov përpara godinës së Bashkisë së Tiranës, por opozita është vendosur që të vijojë me aksionin e saj dhe tashmë ndryshe nga se kemi parë herët e tjera kur opozita ka protestuar përpara kryeministrisë për zotin Rama, tashmë gjithë fokusi i tyre është objektiv Bashkia e Tiranës dhe zoti Erjon Veliaj, i cili është bashkia më e madhe dhe në Shqipëri, por gjithashtu edhe një nga eksponentët kryesorë të Partisë Socialiste përsa i përket peshës politike. Pasi është një drejtues politik në Tiranë dhe duhet të themi gjithë kjo aksion përveç akuzave të SPAK ndaj drejtorëve apo ish drejtorëve të Bashkisë së Tiranës, vjen një moment kur jemi përpara zgjedhjeve dhe kjo për opozitën shërben edhe si kaos politike. E qartë, Fiorella, të falenderoj, ndërsa duat ndalem pak edhe tek masat e policisë shtetit në lidhje të drejtë për drejtë, sikurse thash edhe më herët, kemi Julian Kasapin. Ju lë të përshëndes, këto protesta nuk kanë kaluar pa tensione, sikurse shprehëm edhe më herët, madje edhe ka pasur edhe të arrestuar. Çfarë masash ka marrë policia sot? Faktikisht protesta e fundit ose hedhja e flakadanëve molotovëve në drejtim të forcave të policisë ka bërë që drejtoria e përgjithshme të marrë së bashku me policinë e Tiranës të marrin masa shtesë, tashmë rreth 250 efektiv kryesisht janë të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilat janë pozicionuar fare pranë vendit ku do zhvillohet protesta mes Ministrisë së Brendshme dhe asaj të
infrastrukturës, megjithatë ka edhe efektiv civil të cilët fillimisht do të vendosen në hyrje të godinës së bashkisë së kryeqytetit, por që siç mund ta shihni, ka më tepër masa, kryesisht janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë të mbështetura edhe nga reparti Shqiponia, të cilat do të jenë gatishmëri për çdo moment i cili mund të krijojë ose mund të ketë tensione përballë godinës së bashkisë. Rikujtojmë edhe një herë se policia e Tiranës në ditën e parë nëpërmjet një njoftimi zyrtar bëri me dije se protesta e cila do të zhvillohet sot në orën 11, protesta e cila vetëm pak minuta më parë pam dhe deputet Partisë Demokratike si Flamur Noka apo dhe të tjerë të cilët tashmë po i afrohen godinës së bashkisë, ndërkohë që policia bëri me dije se në protestën e fundit kishte përplasje të disa qytetarëve protestuesve të cilët u arrestuan, pas rikujtojmë njëherë se kishte 4 persona të arrestuar, por dhe ndjekje penale në gjendje të lirë për Flamur Nokën, për sekretarin e përgjithshëm të Partisë së Lirisë Tedi Blushi, njëherë zëdhëtar i Këshillit Bashkiak, por dhe për Klevis Balliun, i cili është ndjekur në gjendje të lirë. Dhe shpresojnë paktën policia e Tiranës tha se ka pasur përplasje dhe se do të kryej detyrën e saj në zbatim të ligjit, por siç mund ta shihni ka mjaft efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë të cilët janë në gatishmëri. Shpresojmë që mos jetë e nevojshme ndërhyrja e tyre dhe protestat shkojnë qetë, por me sa duket policia e shtetit ka marrë masat ose me rritjen e numrit efektivëve, rikujtojmë edhe njëherë se janë gati 250 shumica prej tyre forca speciale. E qartë, Julian, falenderoj, sa po kanë filluar të mblidhen protestuesit e parë, në fakt, shohim se si do të shkojë kjo proteste sot me 4-ta përpara dyerve të bashkisë për të kërkuar dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj.